Përshëndetje shikues të nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual. Aktual dhe jemi këtu në terracën e hotelit Mediteran në Ulqin, ku do ta zhvillojmë gjatë gjithë kësaj jave emisionin ton. Sot do të bisedojmë për trendet e turizmit në Maltezi, njëkohësisht edhe për praninë e ndërmarrësve kosovar të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre hotelier këtu në Ulqin. Dhe të gjitha këto do të diskutojmë me Ardian Mavriçin, drejtorin e departamentit të trendeve dhe ekonomisë turistike në qeverinë e Maltezi, me Marianën Nikolën, menaxherin e Beach Bar Tony Grill dhe me Arjan Hencin, menaxherin e Bamboo Beach Bar në plazh të madh. Përshëndetje Ardian, Mariana edhe Arjan, faleminderit që keni ardhur në një ambient paksa më ndryshe se që jemi mësuar të jemi në lokale të ndryshme ose në studio. Sot pra jemi këtu me këtë pamjen e mrekullueshme në fondin tonë. Po dia më thon ty mirë se ke ardhur në Ulqinin ton, aty neve mirë se keni ardhur. Si mirë se keni ardhur. Edhe para se t'ja nisim bisedës, e ftojmë Besin, kamerën Besin, mirëmëngjes. E kemi një zakon që në emisionin aktual mysafirët para se të nisim diskutimin i gostisim nga një kafe. Urdhoni ju lutem. Unë i raki shtëpisë në Ulqin e pjekin shumë të mirë aty në shtëpisë, ashtu edhe kjo një prej karakteristikave të Ulqinit. E më një ekspreso me Ekspreso 70, faleminderit. T'ja nisim bisedës, pra, Ardian, a mundesh me na tregu pak cilat janë trendet e si vjetme të turizmit në Maltezi, dhe më thonë, çka karakterizon këtë vit? Spari, i gjesh faleminderit si në ke ardhur në Ulqin, siç edhe Arjani tha, rrallë shohim, por tash gëzon fakti se kemi qenë një kohë më gjatë dhe kemi qenë drejt të lidhur me Kosovën, ka dhe është edhe një promovim turistik, më të thamë edhe i Ulqinit, por edhe i vetë ofertës cilët gjithë menaxhuesit në Ulqin mund ta ofrojnë drejt për drejt nëpërmes teje, flasim në këtë moment. Sa i përket trendeve të Maltezi në turizëm, ju e dini se Maltezi si pjesë ekonomike kryesore ka turizmi dhe këtë vit tenton që të arrijë cifrën prej 1 miliard fjetjet në turizëm, kurse në vitin 2017 kishte rreth 2,7 turistë të cilët pushonin në Maltezi. Sa i përket trendeve konkrete të Maltezi, ajo është i përqendruar do të thotë në rajon, ku edhe vetë statistikat të cilët ne i përcjellim në departamentin ku unë menaxhoj, paraqitet se rajoni është ai i cili e viziton më shumë të Ulqinit dhe vetë pika kufitare e Ulqinit këto është ajo që është më ngarkuar në krejt malin e zi, jo do të thotë në Bregdet, por në krejt malin e zi. Me çka edhe vetë shihet se edhe mali i zi në këtë drejtim është duke punuar, do të thotë si trendi i parë është apritja, do të thotë edhe hekja disa barierave të cilet ne i kemi në këtë moment me shtetet fqi, do të në Shqipëri, në vend të parë për se jemi shtet kufitar dhe sot në orën 10 është takimi i parë i dy qeverive, do të thotë Maltezi dhe Shqipërisë, ku do të diskutohet për ekonominë, por edhe si temë kryesore është turizmi dhe investimet në të dy shtetet e përbashkëta, me tendencë që problemet të cilët i kanë turistët nga Kosova, nga Shqipëria të eliminohen dhe mos të përsëriten viteve të tjera. Vazhdojmë me Marianën. Mariana, ju jeni nga Gjakova, por një kod specifike gjatë jetoni në Ulqin. Si është me kanë nga Gjakova, po më ardhë dhe me e zhvillu një biznes këtu gjatë verës, biznes tipik hotelier turistik? Fillimisht faleminderit për ftesën. Plazhi Tony Grill funksionon që nga viti 2002. Kuptohet që fillimisht ka të pas sfida, por me vazhdimin e viteve nuk ka qenë e lehtë, por mendimin dhe mbështetjen e fillimisht të komunës së Ulqinit, pastaj të organizatave dhe shoqatave turistike, por edhe me përkrajen dhe raportin e mirë që kemi me banorët e Ulqinit, gjatë këtyre viteve kemi arritur sukses. Gjithsesi, si është ndryrimi i ambientit, po më prej Kosovës në ardhmë në Ulqin, është një klim tjetër, mentalitet përafërsisht i njëjtë, është e vërtetë, po këtë gjëra tjera. Pushuesit ne kemi prej Kosovës, i kemi po edhe prej diasporës, e kemi atë gjuhën e përbashkët me cilën kemi arritur
me dalë në banë, gjatë të viteve. Vazhdojmë me Arjanin. Arjan, ti je një person I njohur në kontekstin hotelier në Kosovë, në Prishtinë konkretisht. Apo na tregon nga të lindi ideja që të zhytesh në këtë aventurë turistike këtu në Ulqin? Zhytje, ta vën zhytje. Po kur të shohësh turizmi është shumë gatë me hotelierin apo me veprimtarinë që bojnë edhe në Prishtinë, që ofrojnë shërbime. Po këtu është shumë më lehtë dhe është më mirë. Sa një porë është në vi me pantolla të shkurtë, në punë të vi me pantolla të gjatë në Prishtinë. Kështu që një farë shlirimi me njëherë. Po, domethënë karakteristikat e biznesit do të thonë. Po, para se gjithashtu është dashnia për Ulqinin prej fëminisë kur I kemi kryer pushimet të familjes. Kur I kemi kryer pushimet në Ulqin, kam jetë një farë dashnie dhe shonsën e parë para 11 vjetë kur e patëm me fillu këtu me ushtru veprimtarinë. Mezi pritëm me fillu, ka dale me një rand të vogël, ka preshuar, ka pasur një kafishi dhe gradualisht u zgjënu. Gjetëm vetën shumë mirë, pa kur farë probleme edhe me zespresin se është neon është shumë më lehtë me ofru turistit kënaqësi se sa me ofru njerëzve në Prishtinë apo në vende kontinentale. Gjithsesi, ti e ke marrë edhe përvojën e hotelërisë që ke në Kosovë dhe e ke sjell këtu, po ju nuk funksiononi vetëm verës, sa diun edhe në fillim verës dhe në periudha të ndryshme organizoni disa ngjarje kulturore. Po ngjarje kulturore, po majfesti kemi filluar si ka qenë 10, pra para 10 vjetë kemi filluar majfesti, kemi filluar spontanisht. Mas pari kemi 4-5 kerë, këtë me thonë 4-5 vjetë kemi qenë. Të kështë shfryzu festën një majtë që të na është përgjani farë feste edhe pse unë tash po thëmë na po protestojna për kushtet e punës në mënyrë festive. Edhe ka Trendet rritjes çdo vit më shumë, si vjetë më thonë që ka qenë tamam festival. Ju kanë një 15 DJ, artistë, kontakt të ndryshëm, numër shumë I madh I mysafirëve edhe jep një fat gjallënie e Ulqinit tash për 1 maj çdo vend në Ulqin, këtë lokalet janë të gatshme, janë të hapura dhe ka aktivitet. Kështu që veç në prill në Ulqin fillon një farë gjallënie, më bë gati për 1 maj, mas 1 majit me fol që shkalut për 1 maj edhe që janë shërshori, kështu që ka filluar më zgjatë sezona. Ardian, sa po Arjani përmendi tërheqjen, ardhen këtu, po na trego pak për politikat në përgjithësi që I bën qeveria Malezi për tërheqjen e bizneseve që të vinë të investojnë dhe të zhvillojnë aktivitet ekonomik gjatë verës këtu. Jo, edhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për bizneset mëdha si Karizma, që është me Village Montenegro, apo Tuj, apo Iberostar të tjerë, por e kam fjalën cilat janë politikat që mi tërheqë edhe bizneset e mesme dhe ato të vogla. Domethënë edhe të nivelit të dy të shtuarve këtu. Sa I përket beneficioneve të cilat secili këtu nuk ka lidhje do të thotë shteti, por kryesisht siç thash se numri më I madh është nga rajoni. Ndërtimi I një hoteli me 4 yje do të thotë. Pa marrë parasysh sa është kapaciteti I madh I këtij hoteli. Nuk ka nevojë të jetë një hotel si Karizma apo Riviera Ulqinit, të cilat kanë ndoshta mbi 200 shtretër, por flasim për një hotel I cili ka ndoshta vetëm 10 dhoma apo 10 shtretër të kvalitetit të lartë. Atëherë është ky investitor është I liruar nga të gjitha taksat e shtetit. Shteti dhe mund të thamë edhe shtetet edhe lokale. Thotë nuk ka as taksat janë zero. Pra nëse një investitor ndërton një hotel në pronën e vet apo në bashkëpunim me dikën tjetër, me një hotel 8 yje, atëherë taksat, kjo ishte ajo ofertë kryesore të cilën shteti Malezi ofron, do thotë nuk ka asnjë barierë dhe asnjë taksë që dikush të fillojë biznesin e vet me hoteleri, por me cilësi më të lartë. Do thotë për kushte të tjera të cilët janë në këtë kategori, atëherë vlen politikë tjetër. Sa I përket plazheve të cilët ne në Ulqin kemi këtu, vetë dini se ndoshta shteti nuk është ai I cili I ka bërë këto, por vetë Në ndërmarrje private. I kanë filluar idenë ndoshta që cilësia të jetë sa më e lartë dhe mund të jam I sigurt se të gjithë plazhet në Ulqin kanë thotë cilësinë më të lartë të vlerësuar nga shteti Malezi dhe në këtë mënyrë ato. Vazhdimisht me flamujt kaltërt shpërblehen mjaft plazhe këtu në Rivierën e Ulqinit. Në Ulqini është do thotë qyteti I cili ka më shumë të flamujt të kaltërt dhe në këtë formë vetë turistët mund të vërtetojnë se cilësia është më e mirë. Mariana, na trego pak si është me menaxhu një biznes familjar, po
I keni punë të ndame aty krejt se cili janë antari familjes edhe na trego kush e mon kuletën, babi, mami apo ti si menaxheri si? Plazhi Toni Grill funksionon me një lloj strukture të menaxhimit si një lloj klani familjar. Secili antari i familjes ka detyrat edhe përgjegjësitë e veta, secili kemi të ndane, gjithçka shkon në rregull, gjithçka shkon me pajtim. Edhe e kemi më thjesht për arsye se musafirët të cilë vinë tek plazhi Toni Grill janë tash musafirë që disa vite edhe gjithmonë e gjejmë atë mirë kuptimin edhe me ta, po dhe ne nëpërmjet mesantarëve familjes. Cili është top menaxheri aty? Gjithmonë prind kanë ata që kanë pas leadershipin, po prapë detyrat edhe përgjegjësitë kanë qenë dorë. Si për shembull, si e ke një ditë pune, na trego për shembull. Një ditë punës më fillon zakonisht në çank me punë administrative. Motra ka ashtu prind gjithashtu, kujdesin për plazhin, për terrenin, për musafirët, për mirëkujtjen e tyre që ka shumë esenciale tek ne. Unë në kuletës e kom trahatu në gruaja mon kuletën. Pikrisht në pyetja e parë, përpara se me ta bë pyetjen, ndoshta me ta bën këtë në pyetje. Na tregon një veçanti që i ka bambu beçbari në Trend aty edhe si është struktura organizative, kush e drejton punën e tij. Sepse jo pak ndërmarrës, masi që e themelojnë një firmë ose një lokal ose një plazh dhe javnojnë standardet, pastaj e gjen një menaxher i cili menaxhon dhe ata arrin vetëm me kënaqjen e frutit të punës. Ashtu edhe natë, është që 7 vjet punoj në bashkëpunim me hotelin Otrant, Bizbori pra është në plazhin e Otrantit, plazh të madh në fillim. Dhe stafi janë shumica janë prej Bambus në Prishtinë, janë djemë që veç punojnë në Ulqin që 7-8 vjetë, 10 vjetë, kështu që sistemi menaxhimit ata i dojnë përgjësit me zvetin, unë i kemi do krejt, unë e pak si ma i vjetër tash ku marë pak ma komunismi. Se kalon 8 ditë? Unë mira me koordinimin e punëve të menaxherave, edhe mira me kontrollimin e cilësisë të ujit në plazh, mirëna me kursin e notit, organizojna një kurs notit për moshat e reja, edhe me aktivitete kryesisht e lira. Dhe në orët e mbrëmjes. Në orën e mbrëmjes fillon argëtimi edhe... Çka keni aktivitete kulturore që i prezantoni dhe më thanë ato? Çka ka me pas ditëve në vijim, po mendoj? Tash në bashkëpunim me hotelin Otrant është edhe programi animatorëve francez, pasi shumica musafirëve në Otrant janë francez, normal që ka edhe kosovar, ka edhe nacionalitetet tjera, po ata kanë programin e vet, kështu që ai është inkorporuar në kuadër të Bizborit, çdo natë ka aktivitete të ndryshme, janë kombëtarë të tyre, janë danserat, shfaqjet e tyre teatrale, këtë çdo natë prej orës 9 deri në orën 12, edhe në fund përfundon me një disko verore, që dhe këtë tama. Çdo natë është e mbushur deri me 15 tetor. Goxha plan... Pej një prillit. Goxha plan i ambicioz, po gjithsesi. Ardian, kur po flasim për bashkëpunimin institucional, gjithmonë, si është bashkëpunimi institucional Kosovë-Malizi sa i përket çështjeve të turizmit, domethënë, a zhvilloni takime shpesh, nëse zhvilloni, si zhvilloni, cilat janë temat e përbashkëta? Përmend një takim përbashkët qeverive Malizi dhe Shqipërisë, po tash të orientohemi pak nga Kosova. Po, ne fillova çështjen në fillim vetëm për arsye se ishte hera e parë që në rajon Malizi filloi një bashkëpunim kështu, do të thotë ndërmjet dy shteteve, do të thotë si pari ka filluar me Malizi, me Shqipërinë, por jam i sigurt se edhe me Kosovën do të jetë ditë të ardhshme. Sa i përket bashkëpunimit institucional, ne kemi për çdo vit do të thotë qeveria Malizi dhe Ministria e Turizmit në bashkëpunim do të thotë me Agjencinë Nacionale Turistike të Malit të Zi dhe me Agjencitë Turistike Lokale viziton do të thotë Kosovën, pesisht në Prishtinë marrë panajiri i turizmit, i cili është në nivel shtetëror, do të thotë në muajin prill kemi panajirin e turizmit në Kosovë. Kurse vetë komuna Ulqinit në formë institucionale do të thotë viziton ka bisede mund të them me gjithë televizionet e Kosovës si dhe me gazetarë të cilët e çdo herë na jemi takuar edhe në RTK, derisa po pritet të intervistohesh me kolegë të tjerë. Po. Deshte me thënë diçka se më duket se ndërpreva. Jo, vetë deshte me thënë se çdo herë takohemi dhe nuk mund të i kalohemi. Marian, na trego pak për këto aktivitete të tjera që i zhvilloni që i ofroni faktikisht në Bizbar Toni Grill. Çka ka diçka aty rekreative, sportive?
Beach Bar Tony Gyll çdo vit organizon aktivitete të ndryshme, me qenë se jemi tash në kampionati botror po mbahet, e kemi rezervuar një pjesë të veçantë, një hapësirë të veçantë aty për gjithë tifozët dhe dashamirësit e futbollit, ku do të ketë pije pafund dhe do të jetë një ekran aty më ku pushuesit kanë mundësi me ndjek ndeshjet. Një tekst veçantë kemi hap edhe aktiviteteve sportive, për arsye se në plazhin tonë zakonisht organizohen evente, turniere të shahit, volejboll apo këto aktivitetet sportive të cilat mundet me zhvillu njëri në plazh. Gjithashtu do të ketë parkun për fëmijë, parkun e lodrave, një aqua park do të jetë këtë verë i gatshëm për fëmijët, si edhe lojrat të ndryshme të cilat mund të zhvillohen aty. Mariana e përmendi Arjan kampionatin e botror futbollit edhe gjithë Kosova, me qenë se Kosova fatkeqësisht nuk është në kampionat, po Kosova përkrah Zvicrën. A keni ju të tre ndonjë favorit për të fituar titullin? Favorit kisha thonë që është, veç Anglia kisha pas që me fitu të pas parasysh që ja ku po hojnë në neshës. Marian? Nuk jam edhe shumë fanse e futbollit, megjithatë unë jam qërbim të me ju fut tjerëve, me pas mundësi me ndjek ndeshjet. Ardian? Po shko me fitu kampionatin? Unë s'mu zguzoj me thanë tjetër po Zvicrës. Zvicrës. Vlajmë jeton atje, kështu që edhe duhet. Edhe festohet tani shumë me fitu Zvicra, pritet me kon diaspora këtu, festojnë më shumë, na fitojnë më shumë aty këtë është. Arjan tash kampionat biznes. Të flasim pak për afrimet kulturore mes dy vendeve mike, domethënë Kosovës, Malizi konkretisht Ulqinit, domethënë si e shekte se për me ardhur në një vend tjetër me bën një aktivitet. Ka nevojë që edhe mentaliteti tjetër i përafër që të kuptohemi mirë mes vetë. Nuk më duket që me shku në shtet tjetër, është një vend tjetër thotë përpos largësisë që ka qenë tash edhe largësia është zvogëluar me rrugën e re. Duket që me shku me një shtet tjetër të Kosovës, nuk vrej ndaj far dallimi përpos që ka deti dhe i ka beku Zoti me këtë bukuri. Edhe kanë filluar po ndoshta gradualisht është u rrit edhe dashnia e Ulqinit, e Ulqinakëve për Ulqinin më shumë. Edhe janë të drejtë, janë të posin në është vani mirë dhe s'ka më të mirë, kështu që nuk e një vetën që jam të shku në shtet tjetër. Përpos në ashtat kufinit, kur të kalon kufinit që edhe është proces i shkurt, kur të kësi të finolqen është që në shpitam. Gjithsesi, verës plazhi këtu për Kosovarët, kurse dimrit atje bora për Ulqinake që dojmë shiu sportin dimnore dhe këto. Jena bus një farë ambasade këtu për Kosovarë që farë që kam probleme dhe atje për Ulqinak, s'ka për probleme, por për knashësi kësha thonë më shumë. Gjithsesi, Ardian edhe Mariana në Kosovë për ndryshe njihet si ministri knashësis, i thonë Ardianit. I vetë shpollër i pak kontestushëm edhe i përhersh. Gjithsesi Ardian, si vjetë isha duke lexuar teksa përgatitesha për emisionin për temat që kena me i trajtu, javën e kaluar pas që ka mjaft pushues në Ulqin, por shumica po zgjedhin hotelet. Kjo është pak një ndryshim, një risi, sa i përket asaj që kena mësuar me pa në të kaluar, sepse sharmi i Bregdetit Ulqinak është kalimi i pushimeve në një ambient shtëpiak familjar dhe prej marrëdhënies që na marr si radhënës janë zhvilluar marrëdhënie shoqërore aty mes familjeve të ndryshme. Si është këtë ndryshim trendi? Ky ndryshim trendi duhet shikuar ndoshta nga aspekti tjetër, është se vetë pronar do thotë këtyre shtëpieve të cilat ishin më herët, janë do thotë janë vetëdijsuar në një formë se duhet biznesin privat ta ngrisin në një nivel më të lartë dhe kanë filluar do thotë të renovohen dhe të formohen mini hotelet më të vogla dhe të regjistrohen si përmarrës do thotë dhe ta menaxhojnë këtë biznesin në një formë do thotë tjetër kompanie më pak formale, më shumë formale. Dhe për këtë tani ne shohim se rritet numri i turistëve në kapacitete kolektive, si thënë, do thotë në hotele, dhe në këtë formë më vjen shumë mirë se është ky trend duke u transformuar për arsye se Ulqini ka shumë shtëpie të bukura, shumë mund të them mini hotele dhe në këtë drejtim ato do të jenë do thotë formal turistik hotelet të cilët do të kenë shërbimin edhe më të mirë, do të thotë edhe vetë turisti do të jetë më mirë, do të kenë shërbimin më të mirë, do të kenë një siguri më të mirë, por ajo miqësia familjare jam i sigurt se ajo vazhdon, domethënë çfarë lloj forme që të ashtu. Gjithsesi edhe është një përparësi jo vetëm për vendasit, por edhe për ndërmarrësit që vinë nga Kosova, si në rastin tonë Marianin dhe Arjanin, se Ulqini ofron një konglomerat llojesh plazheve, domethënë mund të zgjedhin nga Nran, Ngur, Zhavor, në Bol, domethënë
Sa ju ndihmon juve kjo kur ta prezantoni këtë ofertën tuaj, domethënë që nuk është të thënë tjetë vesh një plazh, po sigurisht, po kjo është ndihma më e madhe, por nëse ka dhënë bukurinë natyra Ulqinit, se nuk e kishte me prezantuar dhe mos po bëj ato mysafir, po shus mos po bëj ato me një plazh të kohën, kështu që prezantimi joni këtu në dhanëve më bëhet me shumë kënaqësi, edhe shumë ndihmë e madhe se janë të freskët çdo ditë. Marian, se ju ka orientu ju e kjo bëllë? Me qenë se biznesi unë organizohet një lloj tipi familjar, këta kanë pak ma persona që janë matri, që kanë qenë ma shumë aktivë, ndërsa të ne janë ata që janë pak ma familjar, një kushtohet vëmendje sidomos fëmijëve, me parqe, me siguri për ta, kështu që pushuesit nuk qenë kanë mundësi me zgjedh, varet prej formatin e asaj që dëshirojnë të kenë gjithsesi. Si e kështë cilësu, domethënë këtë mos ta quaj entuziazëm, po dëshirë që marr këtu domethënë nga Kosova për shembull për të ushtruar aktivitetin. Tu pari do të lidhem edhe me Marianin edhe me Arianin se Ulqinin në bazë përcjellave të cilit kemi shikuar, ne kemi numrin më të madh të rinjve, i cili ishte mbi 75%, të cilët numërohen se vinë nga Kosova. Njëjtë edhe një pjesë shumë e madhe është familjarë të cilat vinë, arsyesisht për kohës vinë nga diaspora, por edhe familjarë janë një numër i madh të cilët vinë. Pra me këtë ne e shohim se Ulqini ka dy tendenca për zhvillim. Do thotë ka atë pjesën e rikthimit dhe të rinj të cilët dëshirojnë të vinë, dhe me këtë duhet të ofrohet disa manifestime si ndoshta edhe Otranti me Arianin i kanë organizuar për 1 maj, do të thotë ajo ishte diçka spektakolare, çka edhe të gjithë i kontribon ekonomisë vendore, edhe por ishte për krahje me sigurt edhe nga komuna edhe nga organizata turistike këtu. Gjithsesi ti ke qenë edhe një kohë nënkryetari i komunës, na trego për këto aktivitetet kulturore që i keni organizuar, si tash është Southern Fest, institut që pastaj kemi edhe panelin librit, kalimera poetike etj. Po, ishte për 2 vite gjysmë ishte edhe nënkryetari i komunës së Ulqinit, por mund të them se eksperjenca më e mirë ishte në atë kohë, për arsye se ke të bësh me njerëz lokal, do thotë dhe çdo ditë takosh në to, takon edhe problemet e tyre, por edhe turistët ankohen me drejt për drejt në këtë formë, por në anë pozitive që të përmirësohet oferta. Ulqini ka një segment të aktiviteteve kulturore, por unë si një më i ri, një politikan më i ri, më të them se nuk është mjaftueshme dhe se duhet zhvilluar edhe disa pjesë tjera ndoshta. Tani Ardian do të lidhemi me studion e RTK-s, ku aty e kemi në anën tjetër të ekranit Lume Krasnicin, kolegen ton, e cila do të na tregon parashikimin e motit për sot në Prishtinë. Lume, këtu e kemi motin me diell. Lume, faleminderit për parashikimin e motit. I kemi edhe 2-3 minuta të tjera para se të lidhemi edhe një herë me studion ku do na tregojnë lajmet kryesore të orës 10. Një pyetje për Marianën edhe për Arianin. Emrat i keni pak të Marianën, Ardian, me je. Kështu, a shikoni Ulqinin si destinacion final të zhvendosjes ndoshta? Po. A mendoni më kthy me vazhdimi më këto lidhjet gjysmë Kosovë, gjysmë në Ulqin, apo e shikoni si një vend ku mund të thojë të rahatoheni, pensionoheni, themi ashtu? Po definitivisht nashta edhe për mua, po unë jam më afër penzisë, që ata nashta fuli fare. Unë kam nisur penzion. Është një ondër për mua, për neve dhe për familjen, me mujtë me vazhduar të dalim këtu, ma seriozisht, më marrë me turizëm, dhe pse jo më penzionu këtu, kur dihet që njerëz që kanë botë ondër dhe kanë me dalë benzinë dhe me shku me jetu në vend bregdetar. Na me ardhë në vend tonin me jetu bregdetar, kështu që me zis po presim me dalë benzinë. Bile nashta për afrojna ma shpejt. Mariana? Gjithë këto vite punë që kemi ne ka qenë e pamundur mos me u integru. Tash ka 5 vitet e fundit që na edhe jemi rezident në komunën e Ulqinit, edhe zhvillojmë aktivitetin edhe përfundimisht kemi vendosur që me vazhdu jetën. Gjithsesi, kërkojnë nga studio të na lidhin me prezantuesin e lajmeve. A kemi të gatshme për të na treguar kryelajmimet e edicionit të orës 10?
presim edhe pak derisa të përgatiten. Gjithsesi Arjan... Jo që s'na pëlqen Kosova, edhe jo që s'pedojna. Bashkëpunimi mes dy vendeve na bën mundira si... Na është edhe pak patriotizme ma gjuna minimu Ulqinit, se jo që jatin... Gjithsesi, e kemi kolegen tani në linë, përshëndetje. Përshëndetje Gjergji për ty dhe mysafirët në atë studio të hapur me një pamje shumë të bukur të Ulqinit. Atëherë për shikuesit e televizionit publik të Kosovës, normalisht që kemi edicionin e lajmeve të zgjeruara të orës 10, ku ndër të tjera sot do të flasim normalisht për dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë, ku kanë folur presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ish presidentja Atifete Jahjaga. Do të flasim gjithashtu edhe për arsimin. Dy tema kemi përzgjedhur për shikuesit e televizionit të Kosovës, dy tema nga fusha e arsimit, njëra flet për pagën e punëtorëve të arsimit të viteve të 90, si dhe kushtet në qendrën e studentëve dhe konkursin e hapur të Universitetit të Prishtinës, ku do të tregojmë më sakt se për sa vende bëhet fjalë. Normalisht që si çdo ditë tjetër në këtë edicion kemi edhe lajme nga arena ndërkombëtare, showbizi, sporti dhe shumë informacione të tjera. Për këto dhe më shumë informacione, vetëm pas pak në edicion e orës 10 këtu në RTK3. Gjergji, linja për ju edhe pak minuta atje në Ulqinin e bukur. Dona, faleminderit për kryelajmërimet e edicionit orës 10. Na kemi ardhur pothuajse në fund të emisionit. Dua t'ju përshëndes shumë që keni qenë pjesë e Aktualit. Faleminderit Arjan, Mariana dhe Ardian. Ishte kënaqësi me bisedu me ju. Dhe para se ta mbyllim emisionin, dua ta përshëndes ekipin teknik-artistik në galerinë e RTK3-shit, Ahmetin, Agimin, kameramanin Besartin, asistentin e tij dhe të gjithë të tjerët të cilët po na ndihmojnë që ta realizojmë këtë emision, pra Valmirin dhe Gazmendin, ekipin e producentëve. Shikues të nderuar, kaq për sot për emisionin Aktual. U lajmëruam nga terraca e hotelit Mediteran në Ulqin dhe ju lutem që qëndroni me programet e televizionit publik të Kosovës. Mirëmbëjtje dhe kaloni sa më bukur nga unë Gjergj. Bravo Gjergj.